Mirë mëngjesi nga kompania Armetar Detectors. Po vim përsëri tek ju me këtë video për të prezantuar disa nga detektorët më të mirë të kompanisë Nokta Makro, njëkohësisht edhe më të shiturit. Kemi zgjedhur të prezantojmë ata për të cilët edhe juve si shikues keni pasur më shumë kërkesa dhe më shumë interes. I kemi paraqitur këtu para jush dhe do vazhdojmë me disa shpjegime për secilin prej tyre. Detektori i parë i cili kemi përzgjedhur ose që kemi nxjerrë tek kjo video është detektori i metaleve nga kompania Nokta Impact. Kemi zgjedhur detektorin Simplex Plus. Kemi zgjedhur dhe Pulsedil Scuba, e cila është detektori me dy funksione që bëhet edhe detektor edhe pointer. Kuptohet nisur edhe nga kërkesat tuaja, nga komentet tuaja, nga ato që juve na keni shkruar apo nga ato për të cilat juve keni pasur interes dhe kemi bërë këtë përzgjedhje. Po fillojmë shkurtimisht me pajisjet dhe po themi disa fjalë për to. Ky detektor i metaleve Nokta Simplex Plus, i cili është detektori sot për sot më i shitur në botë, numri 1 në botë, duke pasur parasysh karakteristikat e tij dhe çmimin për vetëm 330 eurosh. Është detektor i cili nuk ju kërkon të ndroni bateritë në mënyrë të vazhdueshme, ka bateri të integruara, ka dy funksione sepse përdoret edhe në tokë edhe në ujë dhe mund të zhytet komplet deri në 3 metër në ujë. Dhe të gjitha këto e bëjnë ata shumë të pëlqyer për ju dhe njëkohësisht edhe shumë të arritshëm duke pasur parasysh nivelin e tij të çmimit. Ky është detektor i metaleve Impact, përsëri nga kompania Nokta Makro. Është detektor më profesional. Është detektor i cili ka zëvendësuar në një masë shumë të madhe dhe detektorët e shtrenjtë që janë shitur sot më përpara në tregun botëror. Është detektor i cili ka 3 frekuenca, ka 12 programe. Në përdorim është i thjeshtë, mund të kërkojë në çdo lloj terreni dhe ka thellësi të madhe kërkimi, sepse shpesh lind pyetja, juve na bëni pyetje, jeni të interesuar për thellësinë të cilën kanë detektorët. Në qoftë se ne në fillim i paraqitëm Simplex dhe thamë që ky ka thellësi kërkimi 1.5 metër, detektori i metaleve Impact, që është ky këtu, me pllakën e madhe të kërkimit mund të arrijë në thellësi kërkimi deri në 2 metër. Pra kemi rritur në këtë mënyrë thellësinë e kërkimit. Ky është detektor i cili rekomandohet për profesionist, mund të përdoret me kufje dhe ka shumë avantazhe të tjera. Është i vetmi detektor që ne ofrojmë me garanci 3 vjeçare dhe me manualin e përdorimit në gjuhën shqipe. Sqaroj që manualet e përdorimit i kemi për gjithë detektorët, por ky është detektori i cili ka garancinë më të madhe nga të gjithë të tjerë. Po ju prezantojmë edhe disa pajisje të cilat janë shumë të nevojshme dhe njëkohësisht të gjithë juve keni paraqitur interes. Kjo është Pulsedil Scuba, e cila ka dy funksione. Funksioni i parë është, kështu siç e shikoni, detektor dhe funksioni i dytë është funksioni i pinpointerit, thjesht duke hequr pjesën e pllakës të detektorit dhe duke vendosur pinpointerin, i cili mund të kërkojë në distanca të vogla. Kjo është pika e kërkimit nga kompania Nokta Makro, të cilën ne po ju paraqisim që ta keni dhe juve parasysh dhe në konsiderat, duke qenë se pothuajse të gjithë kërkuesit profesionistë e përdorin. Ne ju paraqitim shkurt disa gjëra për këto pajisje, ndërkohë që për çdo pyetje që mund të keni, për çdo informacion që mund të nevojitet, mund të na shkruani, mund të na ndiqni në faqen tonë, qoftë në Facebook, qoftë në Instagram, jemi të pranishëm në YouTube. Mos harroni të na bëni subscribe në YouTube. Dhe mund të vazhdoni të na ndiqni edhe me video të tjera, në vazhdim do vim edhe me video të tjera. Duke ju falendëruar, mirupafshim.